Marku, e cila gjendet në analizën e prokurorisë Tiranë dhe e apelit e ndjekim atë se çfarë ajo deklaron. Autoritetin tuaj në punë. Ju nuk jeni përqendruar sa duhet në hetimin e çështjeve të rëndësishme dhe mund të thuhet se në pak raste ndonjë prej tyre ka përfunduar me ngritje akuzash apo me dërgim për gjykim. Janë konstatuar zvarritjet pa justifikuara në hetimin e çështjeve, ka çështje mjaft të rëndësishme që rrinë prej vitesh në sirtare të prokurorëve, me një mungesë të theksuar përgjegjësie. Këto konstatime janë bërë pas ankesave të qytetarëve që janë bërë tek prokurori përgjithshëm. Për veprën penale të pastrimit produkteve të veprës penale, ka shumë pak çështje penale që janë regjistruar dhe aq më pak që të jenë dërguar për gjykim. Kjo situatë nuk i përgjigjet as pak realitetit dhe në fakt është një nga pikat e dobta dhe për të cila Shqipëria ka marrë kritika të shumta nga Komiteti Manival dhe mund të penalizohet. Pra, hetimet janë të pakta dhe jo të suksesshme për këtë vepër penale. Për këto dhe për çdo problematik tjetër të konstatuar, përgjegjësia e secilit është e secilit për jush. Pra, është individuale dhe në një moment apo në një tjetër secili do mbaj përgjegjësitë që i takojnë. Por, pasojat e vërteta rëndojnë me qytetarin dhe më gjerë. Të nderuar kolegë, kërkoj prej jush që të vazhdoni të punoni duke i kushtuar rëndësinë e duhur çdo çështje dhe kryerjen e veprimeve hetimore në kohën më të shpejtë të mundshme në të gjitha çështjet ku vëmendja e opinionit publik është e shtuar. Nëse veprohet shpejt, nuk u lihet hapësirë spekulimeve. Kërkoj prej jush që të bëni kujdes me deklaratat publike për çështjet e caktuara, pasi rrezikoni ta anashkaloni funksionin tuaj primar, atë të ndjekjes penale. Prokuroria nuk mund dhe nuk duhet të përgjigjet me deklarata çdo ngacmimi që vjen nga politika. Përgjigja e duhur është nëpërmjet ushtrimit të funksionit kushtetues të ndjekjes penale, zgjidhjes së çështjes në një kohë të arsyeshme dhe me profesionalizëm. Ushtroni funksionet tuaja në pavarësi të plot, larg çdo ndikimi, por duke krijuar praktikat tuaja që janë të njëjta në raste të ngjashme. Vetëm kështu nuk do jeni të paragjykuar. Për ta mbyllur, ju uroj suksese. Faleminderit. Falenderojmë zonjën Marku për fjalën e saj përshëndetëse. I kalojmë fjalën në kryetarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Zotit Gent Ibrahimi. Nuk që nga një shumë mirë përpërvërija Tiranës, duhet të investoni pak vidi që vjenë. Shpresoj që të gjohë e mjaftushëm. Zonja e mire, faleminderit për ftesën. Është një moment të rëndësishëm për mua personalisht dhe për Këshillin e Lartë të Prokurorisë që jemi të parnishëm edhe për mes zotit Gent Osmani, që u luftu në rrëstin e parë, në analizën tuaj të radhës. Prej 3 muaj tash në Këshillin e Lartë të Prokurorisë është për pjesëtar i familjes sistemit të prokurorisë, një pjesëtar i rëndësishëm, ju gjithë e dini rolin tonë. Në fakt kanë qenë 3 muaj shumë të vrullshëm, gjatë cilëve ne jemi marrë me kryer dhe tyra dhe të rëndësishme, gjithë i tim tashme, si që janë procedurat e nevojshme për krijimin e prokurorisë posaçme dhe procedurat për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm. E në këtë kuadrë nuk kemi pasur kohën e mjaftueshme për të dhënë për të marrë ajo sa duhet me prokurorë dhe me sistemin e prokurorisë në përgjithësi. Prandaj e shkëmoj shumë këtë moment, faktin që jam i pranishëm në këtë analizë. Analiza në përgjithësi e momente të rëndësishme në jetën e institucioneve. Ja momente reflektimi personal dhe institucional. Rezultatet të tyre janë shpesh piknisje për vetë korrigjime, për përmirësime, për reforma, e në këtë kuptim ne japim atyre rëndësinë e duhur, pa dyshim në një kuptim të ngushtë për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, rezultatet të analizave tuaja, ndaj të cilave ne jemi shumë të mençëm, për ne këto janë gjend e parë për politikat tona të kuadrit. Se që në llogarit fundit kjo është detyra jonë, që sigurojmë që sistemi i prokurorisë është i furnizuar me masën dhe cilësinë e duhur me kuadrin prokurorial. Unë do t'ju lutesha të shikoni Këshillin e Lartë të Prokurorisë si pjesë të familjes, është pjesë të zgjeruar të familjes Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ne kemi objektiva dhe detyrime të përbashkëta,
detyra jonë është llogaritë fundit, krijojmë një situatë pozitive dhe produktive ku sistemi i prokurorisë të jetë rezultate maksimale, rezultate në fushën e luftës kundër krimit dhe përpasoj edhe në shëndoshjen e moralit shoqëror, cili nuk mund të jetë kurrë i tillë, pra nuk mund të jetë kurrë i shëndosh pa një luftë efektive ndaj krimit. Dhe natyrisht prokuroria është në pallë kësaj lufte. Siç e thash, është detyra jonë që ta krijojmë situatë e përsërisë pozitive, produktive, një situatë ku prevalon meritokracia, në kuptimin që prokurorët më të mirë janë ata që avancojnë shkallët më të larta të sistemit, një situatë ku prevalon përgjegjshmëria, ku ndëshkimi bie atje ku duhet bjerë, atëherë kur duhet bjerë. Pikërisht përkundrejt këtyre standardeve ne masim punën tuaj dhe punën tonë, punën e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Të gjithë e dini që sot Këshilli i Lartë i Prokurorisë vepron mbi bazën e një kuadri ligjor të ri, të sofistikuar, një kuadër ligjor që jep mundësinë pikërisht për të garantuar meritokraci dhe përgjegjshmëri në radhë të prokurorisë, për të garantuar në llogarit fundit produkt të punës sistemit prokurorisë. Ky kontekst i ri ligjor, i kombinuar me disa elementë të rinj të statusit të prokurorit, e kam fjalën këtu për pagën dhe çka është më e rëndësishme për katharsisin e vetingut, do të bëjë të mundur që sistemi në tërësi të jap rezultatet e tij me ato pasojat mirëpritura në moralin shoqëror dhe në jetën e të shqiptarëve. Unë nuk duhet të zgjat shumë, përsërisht që e quaj të një moment të rëndësishëm personalisht, por edhe për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, për të krijuar midis nesh urat e komunikimit, do të mundsojmë punën e të dyja palëve. Ju faleminderit një herë për ftesën dhe ju uroj suksese në vijimin e analizës. Ju faleminderit për fjalën tuaj, Zoti Ibrahimi. Siç e thash më sipër, ne jemi këtu për të diskutuar bashkarisht për kushtimin, devotshmërinë, përgjegjshmërinë, profesionalitetin, pse jo dhe të metat tona të kaluara gjatë vitit 2018. Në mënyrë që objekti i kësaj analize dhe diskutimet tona të jenë të hapura dhe të jenë sa më efektive, duke falënderuar për prezencën mediat, duke i ftuar ata që të jenë gjithmonë mbështetës të prokurorisë, në mënyrë që të manifestojnë sa më mirë atë që është funksioni ynë kushtetues, ushtrimi ndjekjes penale dhe përfaqësimi i akuzës në gjykim. Por atë çfarë synon të arrijë dhe reforma në drejtësi, kthimi i besimit në komunitetin ku ne jetojmë dhe punojmë, do të dëshiroja që të ftoj mediat të largohen në mënyrë që të japin që të vazhdojmë më tej me momentet e tjera të analizës tonë. Ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe jeni të ftuar që të fikni kamerat dhe të vazhdoni.